Dhe kjo të me qenë angazhimi joni që edhe tjertë të nëzisim të ndërojnë ehlibetin, anipse rafidhit mundohen të përvecojnë ehlibetin për veti. Se ehlibetis është të tymve. Ata e ke shpërdorin për intereset e veta. Sepse rafidhit në origjin kanë interesa nacionaliste, kanë interesa të këthimit, të dominimit të perandurisë persiane ndaj muslimanve. Edhe dhimin matë madhe kanë ata në këtë, se perandurija islame në kohën e Omerit radiallahu e fitoj perandurin persiane. Dhe ata që nga kjo ditë që u dështoj perandurija tyre që ishte për perandurive matë madhe në atë kohë, dhe të nëhotash pëja të regjerë mësët, ata urvatën të rikëthejnë atë pozitë të dominancës persiane në atë zonë të dynjasë. Dhe ma të bëshë hakmarje e tyre, do të si kombe dhe fis, se sa është do më thonë element vetar, për e shkeq përdorin këtë situatë për me do më thonë e përdorë si paravan për të përhapur besimin e tyre dhe pas të indikimin dhe pushtetin e tyre.